Ka një tjetër qështë që është shumë rëndësishme dhe ne ja kemi dhenë hapsirën e duur për mes kubit, rubrikës dhe lonetës, dita ndërë për të dhenë fund mos në dëshkimi të krimeve kundër gazetarve, loneta. Sot është dita ndërkomtare për t'i dhënë fund, mos në dëshkimi të krimeve ndaj gazetarve, por fillimisht të ndalemi të disa shifra që janë me të vërtet të rënditse. Për gjithdo gazetarë që fiton të shmimë pulitzer gjithdo vit, 100 gazetarë të tjerë vritën në të gjithë botën dhe vetëm në periudën 14 vjetërare 2006-2019 rreth 1200 gazetarë janë vrarë dhe shumë të tjerë janë plagosur, torturuar, rëmbyar, ndaluar në mënyrë të jashtë liqshme, friksuar ose ngecmoar si në situata konfliktuale ashtu edhe në situata jo konfliktuale ka pasur edhe reagime, por gjithashtu edhe të dhënat të publikuar edhe nga bashkimi Europian, nënd nga vjetër raste vrasit e gazetarve që ndrojnë të panë ndëshkuar, pra kjo është një shifër të mersështë shumë e lartë që të regonë mos ndëshkimin e krimeve kundrejt gazetarve. Ka pasur një reagim nga ambasadori e shtetë e bashkuarë të Amerikës në Tiran, Juri Kim, e cila e mantë një postimin e profilin zyrtarë në Twitter, është shprehur se shtetet e bashkuarë të Amerikës në bështesin rolin jetik të gazetarve në të gjithë botën për fshirë Shqiprin, ata e në burimi logarithënjes dhe informacionit, ata e në thelpsor për demokracin, ata nuk duhet të sulmohen apo të kërcenohen sepse bënë pëjtje të, të vështira dhe të regojnë faktet. Një reagim ka ardhur edhe nga ambasadori i bashkimit e në vendin tonë, Luigi Soreka, Gazetarët uaj një rol të lëpsorë në funksionimin e demokracive, në sigurimin e përgjistis atyre që janë në pushtet dhe në sigurimin informacionit në kohë dhe informacionit faktik. Gjdo gazetarë duhet të jetë i lirë të punoj pa frikë shkruan ambasadori Soreka. Ka pasur reagime pa tjetër edhe në rang në ne kemi shkëputur një reagim nga drejtuesja e organizatës për mbrojtjen e të drejtave të njëriut në kombet e bashkuar, e cila shkruan gazetarët në të gjithë botën për me censurë, presion, shtypje, friksin dhe sulme fizike. Në këtë ditë nërkomtare për fundin e ndëshkimit për krimet kunder gazetarve, unë bëjnë derim atyre që vazhdojnë të hetojnë dhe të raportojnë në mënyrë kritike në mes të frikës.